Qeveria tërhiqet nga ligji që sanksionon të gjobë deri në 3 vjet burg për shpifjen. Pas reagimeve të shumta të medias dhe shoqërisë civile një ditë pasi ja dorëzoi kuvendit, qeveria tërhiqet nga ky nen. Kjo është konfirmuar nga ministra për marrëdhëniet me parlamentin Ermonela Felaj, e cila pas nisjes së seancës parlamentare kishte një sqarim lidhur me këtë ligj. Për arsye të ndryshme të traditës që kemi në Shqipëri, për arsye të tjera juridike, u arrit mirëkuptimi që shpifja dhe fyrja të mbahen si dhe pranë kodit penal, po duke përjashtuar dënimin me burgim dhe duke lënë vetëm dënimin me gjobë. Po mos harroni që edhe dënimi me gjobë është një dënim penal, i cili nëse nuk shlyhet edhe ai kthehet në burg. Më herët kryeministri Rama sqaroi se kriminalizimi i shpifjes nuk ka lidhje me gazetarët. Ai madje kërkon diës që neni i cili përcakton nga gjobë deri në 3 vite burg për shpifjen ka krijuar keqkuptim të madh. Sqarimet kreu i qeverisë i ka bërë në rrjetin social Facebook nëpërmjet 3 postimeve. Asnjë lidhje me shtypin kriminalizimi i shpifjes. Jo, shpifja duhet të jetë vepër penale për çdo politikan që paguhet me taksat e popullit. Shkruan Rama. Pas disa minutash ai ka shkruar një tjetër koment. Është koha që kjo shoqëri të përballet hapur me kulturën e shpifjes. Populli nuk na zgjedh dhe nuk na paguan me taksat e tij për të shpifur. Rama kërkon diës që është krijuar një keqkuptim i madh mbi këtë nisme. Edhe neni përkatës duhet të reflektoj këtë qëllim që e kam shprehur publikisht me kohë. Ndjes që ka hapur shtek për një keq kuptim të madh. Mbyll sqarimet e tij kryeministri Rama. Ndërkohë aleati i qeverisë Ilirmeta e quan keq kuptim interpretimin në media të nenit për dënimin me burg të shpifjes. Besoj se ka një keq kuptim midis qëllimit të kësaj iniciative dhe të mënyrës se si ka funksionuar formulimi, kështu që besoj se ky keq kuptim do të zgjidhet, do të ketë një reflektim.